Dhurata Koka është një banore e Durrësit që kërkon ndihmë duke ju bërë apel institucioneve shëndetësore për kurimin e saj. Ajo është diagnostikuar me tumor në kokë dhe është bërë operacion në dorë të vitit 2019, por pas më shumë se një viti gjendja e saj vazhdon të jetë e rëndë, ndërsa mjekët e spitalit neurologjik në Tiranë duket se janë dorëzuar në këtë rast. Ajo shprehet se në spitalet në Shqipëri nuk po gjen shërim dhe as shpresë. Po më është 3 vjet jam diagnostifikuar me tumor në kokë. U bo dhe një ndryhyrje tjetër, nuk e di. Dhe kam bo dhe rezet, dhe mjekimi, mu nuk po më bëjnë mirë. Unë i them doktorave që nuk jam mirë dhe po bëhem sa po vi po degradohem më keqë. Unë i them doktorave që nuk jam mirë, ato nuk më merë më asë një përsi për këtu në Shqipëri. Gruaja shprehet se ka kërkuar ndihmë që nga kryeministri, por askush nuk e ka ndihmuar. Qoftë nga kryeministri, qoftë nga të gjitha kam kërkuar ndihmë dhe askush nuk e di, nuk po kuptoj pse askush nuk po më përkrah, nuk po më jep ndihmën e duhur. E vetmja shpresë për të mbetet kurimi jashtë dhe me lotë në sy shprehet se vetëm në këtë mënyrë mund t'ja dalë. Por jashtë do të bëhet, mendoj që do t'ja dalë mban. Bashkëshorti i saj, Shpëtimi, shprehet se me sëmundjen e Dhuratës u bën të dy invalid dhe nuk kanë asnjë mundësi tjetër për t'ja dalë mban. Tani jemi dy të invalid, unë jam invalid i grupit dytë, po dhe kjo, unë jam invalid pune, kjo është invalid e bashkije. Logritë e ne u bëm, u shkatrum se u bëm 3 vjetë u bërë dhe për spitale. A i apelon për ndim, pasi jeton me qëra dhe askush nuk i ka ofruar asgjë. Ne jemi edhe me shpi me qëra, por edhe odi. Ne jemi 7.000 lekë, bom na 100 vjetë me fja që shtru kjo, e dirim sot s'kemi pagujt asë shpinë do. Tu brëllë në përspitar, sa në Tiranë, sa në Durë, sa në e, sa këne, jo mërë të i laqë, bo prova, jo mërë të i laqë, jo rruga Durës, Tiranë. Nuk njemi zotë.